Po, është vërtet që s'keni një qëndrim nga Partia Demokratike e Kosovës për shkak se sot ne kemi mbledhjen e kryesisë dhe aty do të dham një qëndrim zyrtar të partisë. Ndërsa qëndrimi im personal si deputet dhe si Ganimet është Lidhja Demokratike gjithmonë duke u frigu me marrë vendime ka lënë Kosovën bukur shumë mbrapa. As nuk shtyhet, as nuk ngrehet, thot populli. Dhe thjesht ata as nuk po guxojnë mu bo me Albin Kurtin, as nuk po guxojnë mu bo me neve. Duhet me kanë një lider që të regon pjekuria dhe të pozicionohet një herë mirë qartë. Nuk ban PDK-ja, nuk ban vetëvendosja, jo tash hajde se po bojnë atë tana bashkë. Dhe më thonë, kjo është thjesht me bo hajgare me votën e qytetarëve të Republikës Kosovës dhe thjesht me thellu edhe me tej krizën politike në vend. Prandaj, unë mendoj që kjo adoleshenca politike duhet marrë fund dhe kryetarët e partive, të cilët ma nuk e meritojnë as me i qujt lider, duhet përfundimisht të tregohen të përgjithshëm ndaj Republikës Kosovës, të ndaj qytetarëve të saj. Për çfarë koalicioni jeni ju personalisht? Ta thash edhe një herë, qëndrimet e Partisë Demokratike do t'i jepim mas mbledhjes se partisë që e kemi sot, e për personalisht besoj që do t'ju flas një ditë tjetër për koalicionin. Qëndrimet e mia dihen.